Edhe në libër i kum marrë prej vitit 98, gjithsesi prej një majit 98, me fillimin pak më tashpër të luftimeve dhe rritja e numrit të plagosurve ku i kanë sjell në spital. Për disa ka qenë edhe fatkesia e dytë përpas plagëve që kanë pas, ka qenë një fatkesi prurja tyne në spital për shkak të tretmanit jo adekuat nga stafi sërb, gjithsesi nga politika sërbe e cila ka dominuar në atë kohë në spitalin e Prishtinës. Dhe pas orarit të punës që kemi pas me punue, pacientat na kanë treguar se çka ka ndodhur me ta gjatë pas ditës. Për fat keq edhe i kanë rrah, edhe i kanë keq trajtuar, edhe i kanë pas lidhur për radiator ose për kreveti, ose i kanë fik cigaret në duar. Dhe shumë gjëra tjera të cilët në librin tjetër që jam duke shkruar se ku marr për jetimet e tyre, ato i përshkruajnë më detajisht se çka ka ndodhur me ata pacienta. Prof, para se të flasim ndoshta për disa prej rasteve më të rënda që ti i ke has, po them edhe ke biseduar me ta, po për ju mjek, sa problem ka qenë me punu atëherë në atë gjendje, edhe në një formë si tjetër të mos pas mundësia si mi ndihmu ata njerëz edhe pse i keni pa me sytë e juaj. Shumë e rëndë ka qenë drejtë me thonë dhe të materiali ku ke, une për shdo ditë shka ka ndodhë në QKUK, në spitalin kirurgji, në ortopedi, ku kanë qenë këta të plagosën, une për shdo ditë këmë dhanë informata, gjithësisht i këmë dërguar në QIK, atërë ka qenë, QIK, ndjeri Qendra Enver Informative Maluku. Maloku, në cili këmë bashkëpunu me ta, dhe për çdo gjendje që ka ndodhur e kam informuar se çka ndodhur. Për fat të mirë i ka shpërndar brenda ditës në tërë botën ato dhëna. Kanë pas raste të lloj-llojshme, po them, prej fëmijëve 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj, 6 muaj të plagosur. Me humbje ose të dorëve, ose të kamës, ose të synit e tjera me rrahje të këtyne pacientëve. Sidomos, e kam pas një grup të pacientëve, janë 17 pacienta, të cilët në rubriken e profesionit ju shkruan terrorist. Fjala terrorist, do më thonë, profesionit ty në kinë se është terrorist. Dhe ata kanë pas një tretman tjetër, këta kanë qenë kirurgjinë vaskulare, bashkë në atë kirurgji ku kom qenë une, edhe pse i mi mundu me i trajtua, disa mi ka marrë policia dhe i ka dërguar në klinikën e pulmologjisë, ka qenë atërë ku është tani Ministria e Shëndetësisë, po ashtu disa i kanë marrë, i kanë qurë në Beograd për tretman, edhe pse s'kanë qenë për mu largu për spitalit Prishtinës, mirë po forca nuk na pëtke, kështu që ata kanë përjetimet dhe në liber janë të përshkrume,